Debati për kandidaturat e së djathës në garën elektorale për Bashkinë e Tiranës përfshin kryetarin e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, që është aleate me Partinë Demokratike në opozitë. Dashamir Shehi thotë se kandidatura më e mirë që mund të përfaqësojë opozitën në këtë garë është vetë lideri Lulzim Basha, i cili prej 4 vitesh drejton Bashkinë e Kryeqytetit. Shehi mendon se zoti Basha duhet të vijojë me projektet e nisura në bashkinë më të madhe në vend. Do ishte Lul Basha vetë. Si kryetar i partisë, ky është funksioni më i lartë, ky është personi më i lartë që kemi. Edhe është në vazhdim të punëve. Unë gjykoj që është më mirë edhe zgjedhjet e përgjithshme ti drejtosh si kryetar i Bashkisë Tiranës, sesa sipse një qytetar i thjeshtë. Rreth 4 muaj përpara zgjedhjeve kampi opozitar ende nuk ka menduar për një formulë se si do të pozicionohet Partia Demokratike dhe aleatët në këto zgjedhje, pasi pritet të bëhen ndryshimet përkatëse në kodin zgjedhor. Dashamir Shehi thotë se muaji mars do të jetë periudha e negociatave vendimtare për këtë çështje. Kjo punë do të fillojë nga mars, sepse kjo periudhë që është shier do të mbyllen herë disa ndryshime që do të bëhen për ligjin për zgjedhjet e reja. Mbasi ndodhi kjo punë, besoj që do fillojmë të negociojmë për zonat veçanta, për mënyrën se si do hyjmë zgjedhje. Zgjedhjet lokale do të mbahen me 21 qershor të këtij viti. Ndërkohë, forcat politike gjatë kësaj kohe pritet të përcaktojnë formulën e prezantimit në elektorat, si dhe koalicionet e tyre. Me hartën e re territoriale për herë të parë në këtë zgjedhje, do të votohet për 61 kryetar bashkie.